30% e bregdetit të Shëngjinit të shplash publik dhe bashkia ka zmaluar tabelat që janë të aksesueshme nga qytetarët. Kështu shprehet kryebashkiaku i Lezhës Pierre Ndreu, sipas të cilit edhe plazhet publike do të kenë të njëjtin standard si ato private, sa i përket rregullit dhe sigurisë. Kemi zmaluar tabelat për të marrë vesh se ku janë. Janë 30% e territorit është plazh publik dhe nuk diskutohet kjo. Plazhi publik nuk shkon aty ku e kërkon domosdoshmërisht klienti, po është aty ku është vendosë. Dhe nëse kemi pas një tabelë të vogël, si vetë kemi vendosë një tabelë të madhe, që ta shojnë, ta gjenë dhe ta aksesojnë. Amon, nëse në shkon në orën 12 në plazh publik, normalisht janë zhuma erë tjerë dhe e kanë zonë, dhe nësë mund të rrujmë vendet e njërët e tjetit, por plazhet publike janë aty në dispozicion të atyre që duen të vinë pa pagesë. Dhe plazhet publike do kenë të njëtin standard. Ka një klauzol ligji që i thot e dëdrojnë plazhin publik që të kombinojnë me stacion, një stacion plazhi privat aty që tjetë ta monitorojnë të dy palë, por po shikojmë mundësinë edhe të vendosës vetë vrejtuesit plazhi. Sezoni turistik në bregdetin e Lezhës ka nisur zyrtarisht prej 1 qershorit dhe numri i pushuesve është gjithnjë në rritje. Ndërkohë plazhet publike janë vendosur në disa zona si në qendër të Shëngjinit, ashtu edhe në zona të tjera të vijës bregdetare nga Rana e Hedhur deri në Kune, për të qenë në shërbim të qytetarëve që nuk kanë mundësi të paguajnë tek privati.